Turqia po përballet me një shkallë të lartë inflacioni dhe rritje çmimesh. Muaji shenjtë i Ramazanit ofron një periudhë lehtësimi për disa, me ushqime falas për iftar. Në Kadikoj, një lagje e Stambollit ku jeton shtresa e mesme e popullsisë, njerëzit rreshtohen në prirje të iftarit që shënon fundin e ditës argjërimi. Bashkia e Stambollit e kontrolluar nga opozita, po ofron ushqim falas. Në mbar vendin qytetet e mëdha nën kontroll të opozitës po bëjnë të njëjtën gjë. Ndërsa afrohen zgjedhjet për parlament dhe për postën e presidentit, opozita po përpiqet të tërheqë vëmendjen për me shkallës së lartë inflacionit, e cila aktualisht është 55%. Ata fajson presidentin Recep Tayyip Erdogan dhe politikën e tij të pazakontë të uljes së normave të interesit në vend të rritjes së tyre për të kontrolluar inflacionin. Attila Yasilada është analist për Turqinë organizatën Global Resource Partners. Është shkatruese, 80% e të anketuarve ankohen për kushtet ekonomike, 80% mendojnë se ngjyrat janë progresuar gjatë 12 muajve të fundit, 60% mendojnë se do të progresohen dhe më tej gjatë 12 muajve të ardhshëm. Aktualisht, presidenti Erdogan përpiqet të ndryshojë agjendën. Vënien e punë e aeroplanbajtës së parë të Turqisë të hënën, ka thënë presidenti, nxjerrë në pas ai ka kthyer vendin në një fuqi rajonale. Një përpjekje për të siguruar bazën që mbështet atë, nacionalistët fetar.